Komisioni për edukimin dhe mjetet e informimit publik në mbledhjen e sotme, datë 2 tetor 2014, mbështetur në nenin 9.4 gjerma B e ligjit 97/2013 për mediat audiovizive në Republikën e Shqipërisë dhe nenin 34.1 dhe 2 e rregullores së kuvendit, me propozim të deputetëve të mazhorancës vendosi 1 përjashtimin e kandidaturës së zotit Ndriçim Mehmeti. Ky vendim së bashku me procedurën verbale e mbledhjes t'i njoftohet me njëherë për faqësuesve të opozitës në Komisionin për Edukimin dhe Mjetet e Informimit Publik, me qëllim që të ushtrojnë si pas radhës të drejtën e tyre ligjore. 3. Mbledhja e radhës do të zhvillohet me njëherë pas seancës së sotme plenare. Ky vendim hyn në fuqi me njëherë